Zoti Zefa, mirë më ngjesh. Zoti Zefa, mirë më ngjesh. Mirë më ngjesh, po dëgjojmë. Po mirë, çështë kemi pejën sot? Kam informacione se ka pas erë. Po kemi rrezet e diellit, po një mot me erë. Kjo gjatë gjithë natës ka pas një erë të fuqishme. Ka kriju, si duket, edhe probleme në qytetin e Pesë, sepse po shohim që qytetarët kanë filluar të vinë në komunë dhe të paraqesin ankesa. Do thotë sipas saj na ende nuk janë bërë ato hulumtime në terren, por ka dëm. Po jo, të them të drejtën, ne nuk e kemi pas idenë që do të ketë kriju ndonjë problem. Po tash po e shohim që kanë filluar të vinë disa qytetarë të ankohen, do t'i mbledhim ankesat e tyre dhe pastaj do t'i shqyrtojmë. Zoti Zefa, që kemi situatën me koronavirus, tu e ditë që komuna Pesë vazhdon të jetë në karantinë, ndërsa shumë komunat e tjera tashmë veç kanë dalë prej kësaj procedure. Ne kemi 5 ditë a themi që nuk është shënuar asnjë rast pozitiv me Covid në Pesë, pas asaj ditës të mëshme që kishim një numër të madh mbi 20 të infektuar. Ta, ne, si që dim gjithë, dhe më Peja tash ndodhët në karantin, do të duhen edhe disa ditë dhe sa ta te i kalojmë këtë situatë. Por situata është e qëtë, nuk përdej sa s'ka rase të reja, mund të themi që situata është e qëtë. Po ashtu, edhe nuk ka rase të reja, po edhe nuk ka shumë vizita, dhe më thënë të personat të dyshuar, edhe në basë të këtëre të dhënëra, mund të themi që është e qëtë. A ka masa më të forta që ka marrë kuvendi komunal në këtë rast komuna Pesë? Apo janë masa? Tash, pas pak e kemi edhe mbledhjen e shtabit emergjent. Ne do të marrim masa të reja prej sot në përputhje me ato masa të reja që dolën nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike dhe Ministrisë së Shëndetësisë. Kto po konsiderohen masa lehtësuese, do të tash e dihet që qytetarët do të kenë dy herë në ditë të drejtë televizin të lirë. Disa bizneseve ju lejohet operimi, që që ne tash do të fillojmë të marrim masa lehtësuese në këtë aspekt. A dihet sa kur pritet të dalë edhe Peja nga karantinimi? Po, sipas të informatave që kemi, po sipas masave që janë të përcaktuara, duhet të bëhet një testim i dyfisht. Kjo që ne presim që diku pas një javë të bëhet testimi i parë atyre që kanë qenë të fundit të infektuar. Pasaj të kaloj edhe një javë që të bëhet edhe testimi i dyfisht, me gjas ka data 15, duhet edhe Peja, ndoshta edhe më herët, të del nga karantini. Zoti Zefa, faleminderit shumë për këtë paraqitje nga qyteti Pesë në kuadër të lajmit të mëngjesit. Faleminderit edhe juve dhe ju përshëndesim shumë nga Peja. Gjithat mirat.